Përshëndetje gjithëve. Sot jemi mbledhur që të prezantojmë gjetjet, skenaret dhe rekomandimet e konferencës të organizuar nga Qendra për Studime të Bashkimit Evropian nga Universiteti i Gentit në Belgjik dhe Instituti për Kërkimet e Shtetë-bërjes në Kosovë, përndryshe që njihet si Instituti i Ri. Konferenca është organizuar, siç jeni të njoftuar dhe ju, me datën 4 korrekt 2010 nga këto dy institucione dhe në 2 javët e kaluara ne kemi punuar dy ekipe të përbashkëta të këtyre dy institucioneve që të nxjerrim do të thotë këtë raport në lidhje me skenarët e mundshëm, po ashtu dhe me rekomandimet që do t'i bëjmë për institucionet e Kosovës, se si ato duhet të ndërtojnë strategjitë dhe politikat e tyre pas publikimit të opinionit të GND-s. Po e filloj me gjetjet e përgjithshme. Pika e parë, apo gjetja e parë e konferencës është se panelistët kanë qenë të mendimit se është pak ose as pak e mundshme që GND-ja të mos deklarohet për çështjen e cila është shtruar para GND-s, pra mbi deklaratën e pavarësisë të Kosovës, se është ajo deklaratë në përputhje me drejtën ndërkombëtare apo jo. Duke pasur parasysh se GND-ja është organ apo pjesë e institucioneve të strukturës Kombeve të Bashkuara. Dhe një opinion i tillë është kërkuar nga Asambleja e Përgjithshme e OKB-s. Gjetja e dytë është se gjykata tradicionalisht ka qenë nguruese që të japë mendime të cilat janë në kundërshtim me realitetet politike. Gjetja e tretë është se gjykata njihet si trup konservative ligjore dhe si e tillë do të jetë gjithashtu nguruese që të krijojë ligj në një fushë ku shtetet kanë qenë hezituese ta bëjnë këtë, ose kanë qenë të ndara. Për shembull, gjykata mund të mos mbështet pretendime për vetvendosje jashtë kontekstit kolonial. Gjetja e katërt është se pavarësisht përmbajtjes së mendimit, palët e përfshira ka pak mundësi që të ndryshojnë qëndrimet e tyre dhe rrjedhimisht peizazhi aktual politik pritet të mbetet i pandryshuar. Pra nuk presim ndryshime të qëndrimeve bazë nga Serbia apo Kosova. Skenarët e opinionit të GND-s. Konferenca ka identifikuar 3 skenare kryesor dhe 2 skenare të tjerë të opinionit të GND-s. Skenari i parë është se deklarata e pavarësisë të Kosovës mund të jetë në pajtim me drejtën ndërkombëtare. Skenari i dytë është se gjykata nuk mund të përgjigjet pasi drejta ndërkombëtare nuk përmban rregulla lidhur me deklaratat e pavarësisë. Skenari i tretë është se deklarata e pavarësisë të Kosovës mund të jetë në kundërshtim me të drejtën ndërkombëtare. 2 skenare tjerë të identifikuar në konferencë dhe që janë prezantuar në këtë raport janë se gjykata gjen se deklarata e pavarësisë të Kosovës nuk ka qenë në kundërshtim me të drejtën e përgjithshme ndërkombëtare, por mund të konsiderohet si akt ilegal me rezolutën 1244 të Kombeve të Bashkuara. Dhe skenar tjetër, që gjithashtu mund të jetë komplementar me skenarin paraprak, është se palët duhet të rikthehen bisedimeve deri në arritjen e një zgjidhje të pajtueshme për të dyja palët, pra për Kosovën dhe Serbinë. Përveç këtyre skenareve, në këtë raport ne kemi përgatitur dhe rekomandimet për institucionet e Kosovës. Për secilin nga këto 5 skenare që përmenda. Në rastin e skenarit të parë, pra nëse deklarata e pavarësisë konsiderohet se është në pajtim me të drejtën publike ndërkombëtare, atëherë Republika e Kosovës do të ishte fituese. Institucionet e Kosovës mund të thonë që çështja e lishmërisë e pavarësisë të Kosovës është çështje e mbyllur dhe rrjedhimisht ato duhet të vazhdonin me punën e tyre që të kompletohet njohja ndërkombëtare e Kosovës dhe gjithashtu të vazhdohet me antarësimin e Kosovës në organizatat e ndryshme ndërkombëtare, duke përfshirë dhe Kombet e Bashkuara. Në rastin e skenarit të dytë, sërish, pra skenari i dytë, siç u përmend më herët, është që drejta ndërkombëtare nuk përmban rregulla lidhur me deklaratat e pavarësisë. Në këtë skenar,
Mendimi i gjykatës shkon përsëri në favor në thelb të pozicionit të Republikës së Kosovës. Duke qenë që nuk ka ligj të aplikueshëm i cili ndalon që një entitet apo shtet i caktuar të bëjë deklaratën e pavarësisë, atëherë institucionet e Kosovës mund të thonë që nuk mund të ketë shkelje të ndonjë rregulli ose obligimi të së drejtës ndërkombëtare. Me fjalë të tjera, çfarë shprehimisht nuk lejohet apo nuk ndalohet me të drejtën ndërkombëtare, në të njëjtën kohë kjo është legjitime. Pra, institucionet e Kosovës mund të deklarojnë se deklarata e pavarësisë e Kosovës është legjitime dhe legale. Në rastin e skenarit të tretë, mendimi i gjykatës nuk do të ishte në favor të Kosovës. Pra, skenari i tretë është që GND-ja të deklarohet se deklarata e pavarësisë e Kosovës nuk është në përputhje me të drejtën ndërkombëtare. Në këtë rast, institucionet e Kosovës do të mund të argumentonin se pavarësisht përgjigjes negative të gjykatës ndaj shpalljes së deklaratës së pavarësisë, megjithatë gjykata nuk ka gjetur asgjë të kundërligjshme, ose nuk ka deklaruar që ekzistenca e shtetit të Kosovës është në kundërshtim me të drejtën ndërkombëtare, sikundër që nuk ka thënë se njohjet ndërkombëtare janë të jashtëligjshme. Prandaj, institucionet e Kosovës mund dhe duhet t'i bëjnë thirrje shteteve që nuk e kanë njohur Kosovën që ta bëjnë këtë, pasi gjykata nuk ka gjetur asgjë të kundërligjshme sa i përket të drejtës së Kosovës për shtëtësi dhe të drejtës së shteteve për njohje të shtetit të Kosovës. Sa u përket dy skenarëve të tjerë, mund të thuhet se në skenarin e parë, nëse gjykata do të argumenton se deklarata e pavarësisë e Kosovës nuk ka qenë në kundërshtim me drejtën e përgjithshme ndërkombëtare, por ka qenë në kundërshtim me rezolutën 1244, atëherë institucionet e Kosovës do të mund të argumentonin se gjykata është pyetur në lidhje me pajtueshmërinë e deklaratës së pavarësisë e Kosovës me të drejtën e përgjithshme ndërkombëtare dhe jo me rezolutën 1244 të Kombeve të Bashkuara. Dhe për më tepër, rezoluta 1244 është akt i një organi politik të Kombeve të Bashkuara dhe jo parim apo rregull i të drejtës ndërkombëtare. Në rastin e dytë, nëse GND-ja do të bënte thirrje për vazhdim të negociatave dhe për një arritje të një marrëveshje ku të dyja palët do të pajtoheshin, atëherë autoritetet e Kosovës do të duhet të ndiqnin këtë kurs veprimi. Të argumentonin se mendimi i gjykatës si i tillë është vetëm një rekomandim dhe nuk ka një përmbajtje ligjore. Rrjedhimisht nuk ka efekt detyrues ligjor. Për më tepër, procesi politik për zgjedhjen e një zgjidhje përfundimtare të statusit të Kosovës është nisur dhe udhëhequr në umbrellën e Kombeve të Bashkuara. Dhe procesi është përmbyllur pas përkrajes që sekretari i përgjithshëm i OKB-s i ka dhënë raportit dhe gjithashtu marrëveshjes që ka propozuar i dërguari i tij posaçëm pra ish presidenti Ahtisarit. Dhe një proces final është përcjellur në këtë aspekt me një përfshirje të gjërë ndërkombëtare të akterëve kryesorë ndërkombëtar, pra procesi i njohur si Trojka, që ka përfshirë akterët si Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Bashkimin Evropian dhe Rusinë. Këto do të thotë janë gjetjet kryesore të këtij raporti, këto janë skenarët që ka identifikuar raporti dhe gjithashtu rekomandimet për institucionet e Kosovës. Për më tepër detaje në lidhje me raportin, mund t'i referoheni raportit që e keni në versionin elektronik, që aktualisht është vetëm në gjuhën angleze. Gjithashtu ne jemi të hapur të marrim disa pyetje nëse ka të tilla. Po.